I ftuar në emision, këngëtari Dafi, i cili është i martuar me Silva Gumbardhin, ka folur për aksidentin që ka ndodhur vetëm pak ditë më parë. Pasi moderatorja e ka pyetur se cila është arsyeja që ai dhe Silva grinten shpesh, Dafi ka treguar se është përdorimi i telefonit në makinë. Ne zihemi gjithmonë kur unë jap makinës. Jo më pak se për dje fatkeqësisht përplasa makinën e Silvës dhe doli që pas 6 vitesh ajo ka të drejtë. Dhe jo pak, por e përplasa fuqishëm, nuk ishte të lënduar. Ishte gabimi im, ishte hera e parë që më ndodhi pas 10 vitesh në timon. Unë ja vë fajin telefonit, kjo është arsye që ne zihemi gjithmonë dhe doli që Silva ka të drejtë. Ka rrëfyer këngëtari, i cili fatmirësisht ka shpëtuar pa lëndime. Dafi dhe Silva kanë prej 6 vite së bashku, gjithashtu kanë dhe një fëmijë në jetën e tyre.